Liza, hec më njëherë Haxhi Babës bukë t'i bëjsh. Hec në sekund. Sekundi i madh, ma frek se sekundi t'i bëjsh bukë. Me njëherë? Me njëherë ja bëj zemra jeme. Që kja be kjo kështu? Na be burri njëherë folën? Pedikür, medikür, ngushtim beli, shërim i lyrthave, extension e të tjere të tjere. Salon të videan? Sekund, ku me shku? Qysh more në salon? Se shako, kismet që të e kanë dalin e kanë edhe hyrjen prej dritares, neve s'na pengojnë kurgja. O, Zot. E roki drejt si shkelma. O, Zot. Ka shpirtin në fund. Wow! Wow! Boft merr, Haxhi Baba. Haxhi Bujsh, pse është bukë me sheqer? Ha, bukë me sheqer që këto sherlit, frizhiderin e kështë qitë, patos e kështë qitë. As një ser, suxhuk, asoj, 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 kajtë senet e merë e këshin hangër. Po na bëmi sheqer be Haxhi Baba, që Liza do të marrojë edhe një sen për të hangër. Liza, hec më njëherë Haxhi Babës bukë t'i bëjsh. Hec në sekund. Sekundi i madh, ma frek se sekundi t'i bëjsh bukë. Me njëherë? Me njëherë ja bëj zemra jeme. Që kja be kjo kështu? Na be burri njëherë folën? Baba Haxhi, qa po të hahet? Pite, oriz me pulë, Louis Vuitton me spinaq, Birkin me mish ngrim, apo naj Gucci ose Dior me gjizë, ha? Cilën pe ki qef? Ngatrove pak se nuk njëjtë ndajta me. Gjithjese berem të ha, gjithjese. Me njëherë, Baba Haxhi. Pasha zotin u çu. Çu, çu. Bashkallajk. Shkronjën I. Po ku e ija? S'pas na po alo që shtu Genc që si shkronjë. A se bona perfekta? Perfekt. A ka përmirësime? Jo. Qysh jo? Ku po çalojnë? Në kry ma shumë të tjetë. As shkronja, as numra, as sen s'di. Oh, biha që shpejt. Shkruje me nanën. 1.447.305. E si ka mundësi? Ka mundësi, si s'ka mundësi se tuta. Tuta, këta me bo mos me di tutën ta ta përzin kosin në bojler. Tuta, veç që hinë kresë, 4-5 herë, tani këta zhvillohen edhe arsimohen. Vazhdoni arsimimin, të shkojna përpara. Mos harroni me votu 505. Haj. Çu ti me ashme, çu në kom, çu, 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 çu. Hajde qëtu, hajde këtu, kape flomasterin. Shkruje numrin 7. Këto janë tu luj mastrapalla me ne. A me njeve e keni gjetë me lujt, a? A shkojmë, ti marrëm do shkum, sa që dhe... Shkum prapë, do... Po, Na duhen, kemi nevojë për do shkum, se pa. Kthehem, na me njëherë, mos shkoni në i Hajde. Bashkallajk. Tu bu. buft gjak, baba Haxhi. Të buft shnet, të buft. Të buft pare në xhep e në karte. Shumë faleminderit, Nause. Shumë faleminderit, loçka e Nauses. T'i kom ble dhe një dy këmisha, baba Haxhi, t'i kom lonë te dhoma, nëse s'priton mas bukës, kur të ngihesh, shko provoj. O, subhanallah, faleminderit shumë evlat. Ha, të kom gjetë edhe asi kumbla, edhe asi kumbla që i ki qef ti. Bash asi të kom gjetë. Kumbull magari. A, a janë qato që i ki qef? Ti shiltat. Qasi të kom gjetë, po. A, au, au, ma hongër shpertin, ma hongër. Ma hongër shpertin, ma hongër. So. 24 karat. A? Loçka Haxhi. 24 karat. Au, si mi kam cautë tabiatet, këtë mi kam cautë. Shpertin ma hongër. Shkova une. Me të merje ha shpertin njerit. Me një pjatë kos. Frymen janë nxoftë. Hm. Vazhdoni leni që ty te dritarja, shpejt, edhe me njëherë me donë ma marrë komodën. Çka janë këto sene të vide? Qysh kanë invencioneri punës. Invertari thuhet, invertari punës. Ti veç e mshjel tjetër se ti lau vesh në dora, more vesh. Po t'jamën e këtu tak. Shile. Ti më ka zënë inventari punës, pedikyr, medikyr, ngushtim beli, shërim i lyrthave, extension, e të tjere, të tjere. Salon të vide, a? Se kun, ku me shku? Qysh more në salon? Se shako, kismet që të e kanë dalin e kanë edhe hyrjen prej dritares, neve s'na pengojnë kurgja. O, zot. E roki drejt si shkelma. O, zot. Ka shpirti në po. Wow! Wow!